që kandidoj madje edhe për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, po u skualifikua më një herë. Nuk është pa qëllim në këtë bashkëbisedim, sepse ka një akuzë që vjen nga opozita se prezenca e policisë së shtetit në ambientet e brëndshme të kuvendit të Shqipërisë është e paligjshme. Madje zoti Berisha shkoi dhe më tej sot kur tha se I gjithi ky është një akt puçist, pra prezenca e policisë gjithmonë. Dhe dua ta pyes pak zotin Prençi dhe pastaj të marr dhe mendimin tuaj zoti Kadilli. Ligji shqiptar çfarë thot për prezencën e policisë së shtetit zoti Prençi dhe për marrjen në mbrojtje të institucioneve të rëndësisë së veçantë kur ato mund të rrezikohen? Po, faleminderit. Normalisht Shqipëria prej kohësh e ka ndryshuar sistemin e qeverisjes dhe është një republikë parlamentare. Të qenë një republikë parlamentare dhe të që institucioni më i lartë kushtetus dhe i shtetit shqiptar është parlamenti. Pa. Si i til, ajo është edhe një godin dhe një institucion që ruhet nga garda e Republikës së Shqipërisë. Dje, komandanti i gardës e Republikës ka deklaruar, ma dje ka pas dhe konfrontime me disa drejtus të forcave të ndëryrës shpejt dhe i tha kush u ka sjell këtu. Çka do të thotë që Garda e Republikës nuk ka bërë kërkesë as me shkrim dhe as me gojë për përforcime nga forcat e policisë në rrugje të objektit të rëndësisë shtetërore, siç është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Prezenca e policisë së shtetit, e forcave të ndërhyrjes shpejt dhe forcave speciale në oborrin e parlamentit dhe brenda në parlamentin shqiptar është me të vërtetë një puç. Është e paligjshme. Sepse këtë e konfirmon komandanti i gardës. Pra çka do të thotë që vendimmarrja konfirmon komandanti i gardës për te deklaratave të tyre. Ligji shqiptar dua të di un çfarë thot për prezencën e policisë së shtetit në një institucion si Kuvendi i Shqipërisë dhe në një situatë të tillë kaotike që mbizotronte dhe priteshe që diçka të ndodhte, sepse jemi në mosbindje civile sipas opozitës. Të lutem se un jam në një kushtet papërshtatshme. Për faktin se jam në një lartësi mali edhe, okay. Por duhet të ta interpretoj ashtu si që parashikon ligji. Ligji, po. Ligji për forcat të ndërhyrjes shpejt, shprehimisht, forcat të ndërhyrjes shpejt dhe forcat speciale përdoren mbi bazën e një plani operacional, i cili hartohet për një protest të paralajmëruar, apo për kërkesë, si pas kërkesës së një policie vendore apo një strukturë tjetër të policisë apo të gardës së Republikës për të mbështetur në aktivitetin e tyre të përditshëm dhe ligjor. Fakti që nuk ka një kërkesë të kërkuar nga policia vendore e Tiranës për një planizim shërbimi të përforcuar apo nga garda e Republikës, dërgimi i forcave të ndërhyrjes shpejt në parlamentin e Shqipërisë, i cili ruhet me gardën e Republikës, pa një kërkesë të ligjshme, është puç. Nuk mundet të shkojnë kursësi. Nëse ju kujtohet, në vitin 2011, unë kam kundërshtuar urdhën gojor të ministrit të brendshëm për dërgimin e forcave të ndërhyrjes shpejt në një miting, pasi nuk lejohet, po që se nuk kërkohet nga policia vendore. E kuptoj. Në këto kushte, jemi edhe në ditën e djeshme. Dërgimi nga ministri i brendshëm apo nga drejtori i përgjithshëm i policisë është shkelje flagrante e ligjit. E kuptova. Aq më tepër. Aq më tepër, të lutem, më dëgjoj. Aq më tepër. Kam dëgjuar duke interpretuar ekspert apo politikan çështjen e përdorimit të armëve. Po, për këtë do të jo vetëm armët e zjarrit, por dhe armët neutralizuese apo neoparalizuese, po, nuk lejohen të përdoren kur në turm, në duke ka gra dhe fëmijë, apo persona me imunitet të cilët po shkojnë për të marrë detyrën, po shkojnë të futën parlament se e kanë vendin e punës. Si mundet të konfrontohet policia e forcave të ndërhyrjes shpejt me deputetet të cilët kanë imunitet të cilët shkojnë për në vendin e punës? Kjo është shkelje flagrante e ligjit. Deputetet nuk ishin në dorë as mjetet të forta, as gur, as shkopi, as armë të tjera, dhe forcat e ndërhyrjes shpejt vjen në blok për para deputetve me skafanda dhe mburoja, qofte dhe me lëndë lakrimogjene, me bomba gaz lotësielse apo tymuse.
pambarësisht nga lloji i armës, fakti që një polic dërgon dorën tek bombla gaz lociellse, kur përball ka një deputet, është shkelje flagrante e ligjit. Në këto kushte, jo vetëm opozita, por vetë drejtuesit e parlamentit, sidomos komandanti i Gardës së Republikës, duhet të përcjellë kallëzim në SPAK ose në prokurinë e Tiranës për ndërhyrje në punët e Gardës së Republikës, nëse duat të kemi paprekshmërinë e detyrave dhe funksioneve që luan Garda e Republikës. Është kapërcimi detyrave bazuar në ligjin mbi forcat e ndërhyrjes shpejt, ndërhyrja në oborrin e parlamentit dhe aq më tepër në godinën e parlamentit duke u konfrontuar me persona me imunitet. Kjo e parashikon ligji dhe në mënyrë kategorike, askush nuk ka drejt të shkelë mbi ligjin duke keq përdorur forcat e ndërhyrjes shpejt dhe forcat speciale, të cilat përdoren vetëm bazuar në ligj dhe kur i kërkon një struktur në kushtet e shërbimit jo normal, por në kushtet e një shërbimi të sforcuar, kur ka një planizim për forca shtesë për përballimin e situatave të konfrontimit, ose në rastet e shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, apo të një gjendje tjetër. Mos harrojmë një detaj, edhe zotin Kadilli e dua në këtë bashkëbisedim, ju lutem regjia, po, mos harrojmë dhe një detaj, zoti Prenci, që nga opozita është deklaruar se jemi në mosbindje civile, që do të thotë nga momenti në moment ne mund të kemi sërisht ato akte që pam në protestën kombëtare. Ju lutem, pambarësisht çfarë deklaron opozita, policia e shtetit, forcat e ndërhyrjes shpejt nuk vihen në lëvizje për shkak të deklaratave politike të opozitës. Forcat e ndërhyrjes shpejt vihen në veprim vetëm kur i kërkon një strukturë e policisë vendore ose një strukturë e Gardës Republike mbi bazën e një plani operacional ose plani masash. Jo kur situata mund të jetë e beft edhe lutem, edhe mund të shkojë për keq. Ju lutem. Se më falni, jo një sekond, ju bëj me dia ose t'ju rikujtoj një detaj. Pra, nga kryetarja e kuvendit Spiro Pali, u aludua një ditë më parë, dje, se një nga deputetët e kuvendit të Shqipërisë, konkretisht zonja Ahoti, kishte futur brenda kuvendit të Shqipërisë, lënë djegse benzinë dhe po e spërkaste parlamentin. Pavarësisht se më vonë u tha se ajo ishte livando ose aromatizues. Pra, ju lutem, mund të ndodhte edhe ti ishte vënë flaka kuvendit. Në një rast si ky, ishin marrë masa, po? Edhe një herë. Ju lutëm, thoni. Garda e Republikës në strukturat e saj, ka edhe skuadrat e kimis, të cilët mund të përdoren në përforcim të efektivit të gardës të përcaktuar për rutje në objektit rëndësisë shtetërore, qoftë në ambjentet e jashtme, qoftë në ambjentet e mbrendshme. Këtu bëjmë fjalë për një struktur tjetër, për te ligjit të Gardës Republikës. Pikërisht. Strukturat e forcave të ndërhyrjes shpejt dhe forcave speciale. Pa. Ka një ligj specifik për përdorimin e tyre. Madje e ka të përcaktuar edhe kur ata përdoren në periudhat të fushatave zgjedhore që kërkon konfirmimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pra çka do të thotë, këto struktura nuk janë pjesë e Gardës së Republikës dhe nuk janë pjesë që përdoren për rutjen e objekteve të rëndësisë shtetërore që janë detyrë e Gardës së Republikës. Nuk vijnë në veprim me kërkesën e kryetares së parlamentit. Këto vjen në veprim vetëm kur kërkojnë strukturat posaçme, siç është Garda e Republikës, e cila duhet t'i përfshijë në planin e masave. Në mënyrë kategorike, se në rast se ata nuk përfshihen në planin e masave dhe kryen veprime që bien ndesh me ligjin për përdorimin e forcave ndërhyrjes shpejt, atëherë kemi shkelje flagrante, sepse askush nuk marr përgjegjësi për aktivizimin e strukturave që nuk janë përfshirë në planin e masave për garantimin e rendit dhe sigurisë në objekte të rëndësisë shtetërore. Faleminderit, si që është Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Faleminderit zoti Prenci. Po të analizohet nen për nen. Po. Në çdo veprim që është kryer që nga nxjerrja e trupave të ndërhyrjes shpejt në oborrin e Parlamentit të Shqipërisë me skafanda dhe mburoja përballë deputetëve është shkelje flagrante e ligjit. E kuptova. Pra nuk kemi të bëjmë me një turm të irrituar me mjetet forta që posulmon një grup të caktuar apo sulmon një objekt të caktuar. Kemi të bëjmë me deputet të Parlamentit të Shqipërisë, pavarësisht se ata mund të jenë përjashtuar apo janë përjashtuar, ata e kanë imunitetin. E kuptova. Dhe ligji thot, përdorimi i armëve të zjarrit,
apo i armëve të lakrimogjeme nervoparalizuese. Ba. Bëhet vetëm në kushtet e përshkallëzimit të agresivitetit dhe dhunës që mund përdori turma. Okay. Deputetet nuk konsiderohen turm. Nëse deputetet konsiderohen turm, atëherë Shqipëria ka marrë fund. Kushdo që e konsideron deputetet një turm të armatosur, siç ka ndodhur me rastin e ministrit brendshëm dhe drejtorit përgjithshëm policisë, i cili ka futur në veprim forcat e ndërhyrjes shpejt dhe forcat speciale, është një puç që i okay. I ushtrohet të parlamentit të Shqipërisë. Faleminderit shumë zoti Prenci për këtë ndërhyrje. Vazhdoj bisedën me zotin Kadilli. Në fakt, një situatë e tillë zoti Kadilli se po diskutonin pikërisht për metodën e ndjekur nga opozita për të arritur qëllimin e vet final, qeverinë teknike dhe zgjedhjet e lira të ndershme që ajo thotë se do të sigurojë